Shqipëria sot, vitin e kaluar, ju dhe bashkë Shqipëria pritët 2.7 milion vizitor dhe i përcolt ata me dignitetin që na ka hije si vlonjat dhe si shqiptar. 4 vite që vinë, Vlora do ketë portin më të madh të rajoni për Shqipërinë, për Ballkanin, për Europën. Porti dhe rruga e Kondit janë të lidhur me njëri tjetrin si shpirti me trupin. Sa armiqtë e rrugës janë armiqtë e Vlorës. Rruga e ngren Vlorën në lartësinë e zhvillimit më të madh në historinë e saj. Se rruga bën portin e Vlorës, portin më të fuqishëm të brigjeve të gjithë rajonit. Se rruga bën tyera e Vlorës të fryjë, jo vetëm në tojet shqiptare, por në Ballkan dhe në Europën. 4 vitet që vinë do t'jenë vitet e punës, e mundit, e djersës sonë më të madhe. Shqipëria në punë do t'jetë motoja jonë. Shumë flasin për punën, po ku do i punësojnë? A mund të punësojnë ata të dashur vlonjatë dhe vlonjatë që votuan kundër të gjitha marrëveshjeve koncesionare në të cilat me laps në dorë punësohen së paku 100.000 shqiptarë. Porti i Vlorës do të punësojnë 50.000 qytetarë, 10 tramira të tjerë do punësohen në parkun industrial të këtij qyteti. Me datën 8 qershor në kaskadën e Devollit nisin punime për projektin hidroenergjetik më të madh të Europës. Projekt që punëson 7.000 punëtorë. Sheshi i flamurit është sheshi i nderit, është sheshi i dignitetit të qytetarëve dhe të kombit. Nuk mund posnë pa i bërë thirrje Zotit Edi Rama. Vendose emrin në krye të flamurit të partisë tënde. Dil në shesh të burave. Mos bëj jak që nuk e ka bërë me një vend të lirë do një lider partie. Dil zotri, ose hajde këtu, hajde në këtë shesh, dhe thuaju këtyre qytetarëve dhe shqiptarëve, cili lider europian nuk ka pranuar, pavarësisht nga humbja që e pret të mos jetë në krye të listës. As edhe një vetëm, mos dil unik, se ti me këte kthesh mbrapa shumë. Zoti Rama, atë himnin tënë, tohu, e ke marrë nga Internacionalja Socialiste, apo këngë të etnik dhe serbu nuk e di. Por unë të them këtu, Shqipëria po ndryshon, Vlora po ndryshon, ne do vazhdojmë ndryshimin, rruga jonë është paktim, rruga jonë është Europa, fati ynë është Europa, shtëpia jonë ardhshme është Europa, rrëf Shqipëria, rrëf Europa, fitore. Shqipëria po ndryshon, është një rrugë që na bashkon, është një ëndër që na fton, është
një rrugë që na bashkon, është një ëndër që na fton, është një ardhmja që premton, është një këngë që së beson, Shqipëria po ndryshon.